Ja. Fëmijët janë tek e mira e shpresës. Sytë e tyre ndritojnë si dielli në mëngjes. Me prinderit bashkë, gjithmonë në harmoni. Kurse jeta zbukurohet kalon pa mundim. Zoti na gëzoi me dashuri dhe kuptim. Fëmijët janë gëzimi ynë i shenjtë. Fëmijët janë shpirti, jeta zbukurohet. Duket sikur çdo gjë nga ta përshtatet. Në duar të tyre një botë krijohet. Me gëzimin e tyre çdo zë na përcjell. Shtigje të reja, çdo ditë një surprizë, me ta ritemi çdo gjë merr dimension të ri. Aty kulorat sa shumë na shoqërojnë, buzëqeshjet e tyre na japin forcë të re. E njohin të mirën ku fëmijët gëzojnë, me prindërit me sup të ardhmen e ndihmojnë. Fëmijët janë shpirti, jeta zbukurohet. Duket sikur çdo gjë nga ta përshtatet. Në duar të tyre një botë krijohet. Me gëzimin e tyre çdo zë na përcjell. Zoti na gëzoi me fëmijët pranë. Pritemi bashkë, të gjithë një shkallë.